Falëndërimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar. Pa që Allahut dhe bekimet e tij qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhis salam. Si e njohim magjistarin? Magjistari mohon Zotin me mohim të madh. Magjistari dëshiron që njerëzit të adhurojnë shejtanin në mënyrë që të ngrihet në grad në magji, sepse magjistarët janë me grada dhe magjia është me grada. Shenjat me të cilat njihet magjistari dhe si e njohim magjistarin. E njohim magjistarin duke vërejtur a u përmbahet kushteve të rukjeve. Ai nuk lexon Kur'an, as lexon prej Sunetit, as lutet me emrat dhe cilësitë e Allahut të madhëruar, por thërret shejtanët dhe përdor emra që nuk janë prej emrave të Allahut të lartësuar. Gjithashtu flet me fjalë që s'kan kuptim, për shpërit belbëzon. Tëfton që të besosh se vet ai ka mundësi të ndikoj, jo se është kak, a i thot, dëgjo, ilaçi yt është tek unë, pastaj mund të të friksoj, thot, ke vetëm 3 orë kohë, vendos nëse dëshiron të shërohesh tek unë, nëse nuk vendos brënda 3 orëve, nuk mbaj përgjegjësi, po të përkeqësohesh. O njëri, Allahu na mjafton dhe s'kemi nevojë për atë dhe për asnjëri tjetër. Allahu i madhëruar përmend zakonin e magjistarëve në friksimin e njerëzve me lojrat dhe mashtrimet e tyre. Allahu thotë, ata u bëjnë magji syve të njerëzve dhe i friksojnë ata. Gjithashtu e pyesin të sëmurin për emrin e nënës, e urdhërojnë të kundërshtoj ligjit e fesë, e i thotë, mos u fal 10 ditë, mos u laj, mos e përmend emrin e Allahut kur të hash, kur të presësh kurban, mos e përmend emrin e Allahut, po pse? Derisa ti bindet shejtanit dhe ti bëj për hir të tij. Ata u frynë nyjeve, Allahu thotë, më ruaj nga e keqja e fryes së nyjeve. Gjithashtu, shohin yjet dhe thonë, këto yje i krijoi Allahu me urtësi dhe ato kanë lidhje dhe ndikim në ndodhit e tokës. Thuaj, gënjen, pasha Allahun, çdo gjë është në dorën e Allahut të madhëruar. Allahu i thot jo besimtarve, ju e falenderoni Allahun për atë që ju furnizoi, duke gënjur dhe shpifur se shiu bie me ndikimin e yjeve.